a teče prem Ton Art Motione, a realizon. Nga si vjet, super yjet e ligës më të fort në planet, vetëm dhe ekskluzivisht në Art Motion. Ta shetutje, aksionet, atrakcionet dhe emocionet kozmike basketbolistike, ekskluzivisht në platformën më të pasur dhe më atraktive në vendin tonë. Tjetër nivel. Adhuruës të basketbolit, si gjithmonë Ajka vjen në fund, tashmë e dini se për 6 vjetresht në NBA do të shikohet në platformën tua dhe tonë Art Motion. NBA në Art Motion ishte një lajm fenomenal për gjithë adhuruesit e basketbolit dhe në veçanti për një grup të veçantë meraklitë e basketit që ishin me ne javën e kaluar, por për shkak të teknike nuk mundëm ta transmetojmë, por që do e transmetojmë sonte. Pra, katërshe e cila ishte javën e kaluar në këte studio me ne dhe e zhvilluam një bisedë shumë interesante dhe të këndshme, do të transmetohet pas pak qasteve, që ndroni me ne, mos shkoni askund, me raklit e basketit në asis dhe natyrisht NBA. Adhuruës të basketbolit, Ajka na vjen në fund, pra nga si vjet për 6 vjetresht, NBA do të mund të përcjellni ekskluzivisht dhe vetëm në Art Motion. NBA në Art Motion është një lajm fenomenal për adhuruës të basketbolit e në veçanti meraklit të basketit, të cilët janë me ne sonte, mi mbrëma dhe mirë sërt. Me ne në studio janë Besim Gjemajli dhe Flagron Hyseni nga ana ime djathë. Dhe në arën të emet majtë, për sëri me mu është Albioni, Albion Pnishi dhe Besarti, Besar Zeqiri ish basketbolist po ashtu, dhe gjithë këta janë adhuruës të flak të NBA, ne të shumë të pa gjumë të shëtutje zbashku me ju në Art Motion. Tashmë të gjithë e din që edhe zështë mdegë e din që Art Motion i ka marrë të drejtët ekskluzive për transmitimin e ndeshjeve të NBA, që shëkomu në zakon me thonë kësa gjithësie basketbolistike, pra për Kosovë, edhe jo vetëm ndeshjet e NBA, du të kemi dhe atë emisionin special NBA Action, edhe në ofertën e Art Motion që është një lajm shumë i mirë për ata që janë me të vërtetë që përthajmë frika apo adhurues të basketbolit të NBA-t, edhe NBA TV-a apo kanali që transmeton 24 orë në ditë 7 ditë në javë NBA-n me gjitha ato emisionet speciale që i keni pa për para në për YouTube, në për Facebook, është dashtë, nështë ta dikush e ka blejë edhe atë NBA 5-ën, ka dhonë pare ekstra për me shiku, pra ta shëtutje kene me mujtë me shiku në kuadër të platformës Art Motion, atyresht aty për ata që janë med vërtet me raklit basketit, kene dhe ato Harvard Classics, pra ndeshjet antologjike dhe historike më të bukrat në historitë e NBA prej themelimit viteve të 40-ta e deri sot. Po shkojmë një pyetje për të gjithë, në fillim po shkojmë prej Besimit, mas në po shkojmë e rënë, që është do një, shkojmë një anë djathas, një anë majtas. Si u prit këllajmë të grupi ju? Fëllimisht, unë pjohura jubes se platformë që keni marrë drejta në ekskluzive për me transmitu të ndeshët e NBA-t, urimi dytër që keni shtretë më harë jetin edhe Mitrovic. Kjo është lajmë i mitë për mu se vinë nga jo pjesë edhe më detyran të është për me marrë atë platformë të juvën edhe një falim dërim që shkon ekstra. Po përse që për këtë antarët e grupi se mo nuk kemi me hi aty në grupë edhe me thonë në gjema një lingë, në gjema një faqë, këmi këshu lojtë, po ta shë kemë veç një komend në Art Motion këtë mi gjithë. Para kjo është lajmi mirë për neve se adhurus të basketbolit, për shkak se për në me kemi hi këtë shumë ku edhe mund që mi gjithë do linka, kush po në ma mirë, kush jo. Tash me Art Motion e kemi shumë ma letë edhe nuk kemi nevoj që mu zgju ma herët edhe me lypë na i lengë dykon, por direk shumë kanalin edhe kemi zonin e agonit. Fërë një rrët. Mëndaj që është një lajmë i jashtë zakon shumë për gjithë me raklit e basketit, e sidomos adhurus të basketit, për shkak se kemi posër të pa mundur me shiku ljoj shumë, është dashë gjithë mund të gjejmë linket të ndryshme në për pirateri në internet, tash me mundësia shumë e mirë, ofertat janë ishin shumë të mira, sa po i pash, për është një oferta shumë e mirë, sidomos me komentimin e legendës Agon Femio,
Mendoj se duhet ta kemi të gjithë në shtëpitë tona. Albion. Po, është një lajm i mirë për krejt, edhe unë mendoj si kolegët e mi këtu të grupit, për shkak se u kon pak e vështirë me gjetë linke për loja të ndryshme, tash me sa poshme kishe edhe shumë lojë mbrenda javës, se kanë qenë do lojë më herët, një lojë një javë në NBA, po në NBA një lojë një javë, është sigurisht më transmetu fare. Edhe tash mase kish më shumë lojë. Ti kemi na bë më shumë te telasha. Pse po thu? Pse është me Houston Rockets bregu perëndimor dallimi 9 orë. Ato net pa gjumë, faktikisht mëngjes të hershëm pa gjumë, kanë me shku në llogari tonë. Po, e di unë këta këmë prejtu që sa vitë rashtë, më zikë jo rashtatë. Besartë. Ata shumë gjithë atë fjallë, si kur shukë të mi Maraklitu, është lajmë fenomenal për këtë një fansët e basketbolit. Ja shtë aty në procedurë aftërana që kanë qenë për linë që për krejtë, ka qenë edhe presioni psiqik shumë shpetë sekundat e fundit, në hara u prish aj grup, aj vena e pirateriku e në kontë e këshu lojen, edhe ka ndiku negativisht shumë, si ti si fans kena i din 4 mëngjes për me po lojen edhe pjesa kryesore me të hupë, besoj e dina ndjeni edhe shukët e me këtu, kështu që me pak fjallë njejtë si kur shukët është mirë, lajmë fenomenal për dheve. Kur gjoj legale, pra adhuruste basketbolit në Kosovë në vendin tonë, ta shë kanë adresën e vërtet basketbolit në vendin tonë Art Motion, përveç, në më thonë ofertave të ndryshme, keni edhe mundësit e aplikacione në telefonat mobil, kështu që edhe nëse jeni jashtë Kosovës, keni me mujtë përmes aplikacioneve me i shiku ato në kuadër të kanaleve tona, pra platformës tonë, pra ndajnë po thamë ato që i premtojmë edhe realizojmë, si vjetë e kemi realizu. Besim, që ka keni diskutuar kove të fundit në grupin tuaj dhe cilat janë reagimet edhe pritjet e juaja për transmitimet në Art Motion, këto të fundit? Po, në fakt, zakonisht masi pauzane dhe sezona, grupi pak bjen, në kështu me angazhime. Nuk di e kemi bëndë një tremen këtë verë ose jo, mirë po ka qenë kjo periudha pak e pushimeve, që shumica jemi marrë me to, edhe qaj mi mirë më shumë ka qenë NBA drafti, ka qenë do një kalemi lojtarëve në nëjë skuadër tjetë, më thonë që ka qenë tema pak a shumë e diskutimeve që është folin në grupë. Për punën e Art Motion që është transmitu, me sa që kam pa grupë, sa kam ledzu, mire kam pritë, edhe ka qenë një disponimi mirë edhe për antarëve tjërë që kam pritë këtë lajmë. Më thonë, këtë tema përshkën që kjo që e kemë tash, më thonë, shumë sigur të komunën me këshyrë lojnat edhe mos me për shumë të lashe. Definitivisht kemë qenë shumë interaktiv. Jo vetë me grupin e ju, për me gjithë adhuruës të basketbolit që nuk janë të pakt të NBA-it në Kosovë. Flagrant sezon i ri në NBA është shumë afer. Si për e parashe këtë edicion përshë e ki një majicë shumë të bukur, për më pëlqenë shumë. Përshpesojmë shumë që si vjetë... Jemi në frekvencat njajta. Përshpesojmë shumë që si vjetë do dalim kampion. Me të parën, do i barazojmë rivalet. Dhe sepse kemi një ekip mjaft mirë komponuar, e kemi një trener të ri, i cili është ajo që na ka munguar këto vitet e fundit, një trener që luan lojë defanzive, por ofanziv kemi lojtarë mjaft, LeBron James, Anthony Davis, Kuzma, dhe pres një komponim të ofanzivës. Anthony Davis duket pak u lëndua. U lëndua një muaj më herë, po... Gjishtë një muaj, 4-5 ndeshje. Kemi zëvëndësime. Spot tuta. Ja, pak po. Pak po, e kemi Lebronin. Qështë po këzohën këta të Clevelandit. E kemi Lebronin, po prejstu me bo që dinë. Oke. Albion, cilat janë temat më interesante javëve të fundit në grupë që keni bërë? Po, si shta dhe besimi, grupi verës pak është ma nga dalë kështu. Po, tash është ka fillu ofër sezonit të ri në NBA dhe tash kanë fillu me predikimet ose parashikimet tona për sezonin dhe qështë do të dalin ekipet, se cili kemi ato mendimet tona, ko ka pak shtyrje, Houstoni, Bostoni, Lakers, atë po, to kanë qenë temat kryesore. Ka pak shtyrje e ka shumë? Kanë herë dhe ka shumë. Edhe ka shumë. Mirë po kretë, kemi bo bisedje, kemi bo dërtë herë në kaljume, kretë në suazat asaj korektës. Në qëtë mërë. Okej. Besart në bas të bisedave në grupë, disponimin të në pëmë,
ti kone me parashe si favorit edhe kandidat potencial. Hajde po thojmë disa kandidat potencial, se vështirë është me aqilu me të parë. Besoj që mbi 70% kampionati do tjetë në LA. Po varësisht në cilin, Clippers apo Lakers, mbetët për këtyn e dyja, lufta për titull besoj ka me qenë në bregun përëndimor ka me luftu, se aji që do del prej përëndimit, gjasat jenë shumë atë moja që ta fitoj komplet ligën. Arsyja ka shumë, ta shumë faktore që kanë diku këtu, maherët kemi pas, sidomos nëse i e kemi vitin e fundit, tri vitet para prake, na kemi ditë fillimisht kush po shkon në finale, Cleveland Golden State. Edhe tash ajo bindje është thy, që për neve si fansat basketbolit, na jep një motiv pak matë madhë me për cilë ma mirë ato. Se nuk janë mod dy dinasti, po nuk dihet saksisht se kush përmerë. Po nëse i këshim zgjedh një grup pak matë veçant, Lakers, Clippers, Houstoni nuk di shka tamë se është formu një komponent i ri që ka me ndru komplet sistemin aty. Ndërkash, sa i përket pjesës lindore, do tjetë mes Milwaukee's, Philadelphia's, sepse edhe Brooklyn e ka bo një ekip fenomenal me arritje të reja të Irvingit dhe Durentit. Po e lënë Bostonin e Besimit? Jo, Bostonin edhe Besimit dhe në vetë që nuk janë kandidat për titull. Lejtari ma i mirë kështë që Kyrie Irving është largu, është bo një komplet një komponim i ri aso ekipe, ka ardhë Kemba Walker, edhe kër i kam posë këta lejtar nuk kanë vërri me fitu as lindje në lemo komplet kampionatin, kështu që bindje e personale nuk është Bostoni. Masi ju përmende, apo do me repliku për Houstonin ajo? Po, për Houstonin, po tash me ardhin e Russell Westbrook ne jemi super fëqi, dhe më thonë përëndim jemi... ja nisi, onë zë atmosferë. Në përëndim besoj që së bashku me Los Angeles Clippers jemi dy finalistët këtë vetë, edhe unë e besoj që për krejt këtyre dysheve që janë formu këtë vetë në NBA, dysha ma e provume, diri që tash është Westbrook edhe Harden, këtave që ka një finalet lujtë në Anthony Davis, LeBron James, Kemba Walker me Tatum, këto nuk janë dyshet provume, ose Kawhi Leonard me Paul George, këto mbeten mu po, ndërsa Harden e Westbrook veç janë po të lujtë bashkë. Nuk ka asë një gjasë dështimi mes këtë në dyve. Ta shofim gjallë, shumë shkofim, e shofim qëshorë, diku ka mesi qëshorit, kush ja ka qëllu? Besart, a prisni prapë sërështë këtë befasin këtë sezonin e ri? Puh, se befasia ma e mollë, besoj edhe shokë të pajtuon, ka qenë vitin e kalumë, fitimi Torontës të marrë komplet ligën, edhe pse ka posë shumë faktorë që i ka ndiku aty, qofshin lëndime të Golden State, pa marrë parasysh cila për i ty në ka ardhejt e gjendje, mirë, po edhe këtë vit ka me posë shumë surpriza. E kemi një Houston komplet tri që pënishi po pretendon me kohën edhe fitu si bregut përëndimor, unë personalisht svajtojmë aty, kemi LA Clippers edhe LA Lakers janë kandidat potencial për titull, dhe në anën indore gjithashtu e kemi një Milwaukee që e ka MVP në sezonit fundit, edhe një Philadelphia komplet tre që me një Ben Simmons që ja ka njësë me shutu tresha, kështu që nuk besoj që ka me mërime parashiku saksisht, po, surpriza ka me posko gja shumë. E Toronto, ku po e leni kampionin aktual, s'po e shihni si... Apo përsëri po e leni si outsideri cili vitin e kalium, a din si në to garët e kuajve që ka startu i funit edhe në fundulli i pare. Toronto ka problem se i ka i klitari më i mirë i skuadrës, edhe ka shku në LA Clippers, edhe nuk di që kanë marrë zëvendësim në qëka adekuat, për me mujtë me mëri prapa atësusin e vitit kalium. Se vitit kalium ka qenë... një fardhurate e Torontos prej fatit Golden State që kam pas lëndime, edhe nuk besoj që a i fat ma prapë këmi përsërit. Mirë, në basë gjitha këtëmve transfereve, transferimeve, lëvizjeve në për klube që definitivisht po e bojnë, po pajtohën aty me juve të gjithve që kam e qenë një prej stinorve matë balancum në NBA, nështë në dekadat e fundit, ku asë nuk është e qartë, dhe thonë, shumë elemente kanë me vendosë këtu, dhe më thonë, jo lëndimet, jo forma, ngritja, ramja e formave, ekipet dhe të thotë janë të barabarta dhe kemi shumë kandidat potencial për, ajde teme me shku në mas parin finalit e konferencave, mas në e folim për finalin e madhe, po për më interesan, pas për fërtimeve që i kam bërë skuadrat në NBA, cili prej juve kam betë ma i knaqëni, po fillojnë për teje. Po, unë ju mdoj knoqën se një superëllë si Russell Westbrook e ndrënjë dhe ekipë në NBA dhe nuk kam pas qësë më së mdoj i knoqën. Dhe me thonë, po, tash këtu përfaqësus të LA Clippers, ose fansat të LA Clippers nuk ka këtu në Kosovë,
në shumicë, kështu ndoshta ndonjë është, po. Kanë mjanis me tash do të fillojmë se disa keni informatën një prej skautave kryesor për të LA Clippers për Evropë është Ermal Kuça. Ato nuk e di a keni pas këtë informatë edhe varësisht prej angazhimeve të Ermalin do ta kemi kismet gjallësh nësh mars 10 vjetëve përsëri në asist. Nështë të kujtohet e emisionit të cilën e patë të mbo me të në Stambok. Kështu që nështë të kjo lidhje Ermal Kuçës edhe shqiptarëve me klip për sukseset e tyne, pak kanë me nxalë një dashuri edhe një simpati për Clippers edhe na jemi me të fortin edhe dim me anu pak ka me të fortin. Flagran, kushka me vetë ma i knasimi, po të asho bësjeshe? Me i knasimi, po se pa, edhe kemi marrë një ndër qendrat ma të mira në ligë, ndoshta 10 vjetë e fundin, ndoshta ma i mire, pas taj kemi marrë edhe dy lojtarë te për të mi që në nënën defanzive është dyar kampioni Danny Green edhe Avery Bradley, cëtë janë nënën defanzive janë tjash zakon, shumë e thonë, pas taj kemi banka, më nënëci banka është përfërcua mjaftë. Të më dhëmë 5 që apor është mjaftë e mi, për dhe bon ka kemi përparsin da ekipeve tjera që i kemi matë mirë. Edhe përmendje edhe e trenerin, i cili e ka tregu vetën ma erë në Indian edhe në Orlando, që është një trener mjaftë e mirë edhe din ta që në ekime për para edhe përshpesoj që do të apaj. Sërë? Mësoj që transferet matë mira ose ekipet si të në gëzune, unë nuk bëj pjesë në ta, të logarit vetën si fan si Clevelandit. Ndërka që besoj që pajtona flagunin për komplet, se kanë marrë një ndër qendrat më të mirë në ligë, ose kadrë që i nalën Anthony Davis, kandidat potencial për MVP, zbashku me një anjën prilitarve më të mirë gjitha kora dhe LeBron James. Gjithashtu është bo një kombinim i ri për ata që e kam për cilë, i Dwight Howard që ka qenë 3 herë Defensive Player of the Year, do me thonë e ka një bagazh ko qatë mirë të lojve, që mund me ndiku si veteran me ndimu ko qatë shumë atë i ekipi, edhe pjesa benchit me role players është nga kujer zakone shumë mirë, që kam e ndiku, që të pjesën defanzive që e kam posë mangësi Lakers vitëv të fundit me forcu këgja shumë. Edhe është dëshmu të Lakers në histori të në që saher kanë marrë lojtar veteran në pozitat e qendrës, apo talo qendrës, këta një mëra pa filmin dhe me thonë Shaquille O'Neal-in, është dëshmu si një lëvizje dhe një vendim i qëllu në bese? Pasë në dalë të Bostoni, po Lakers e ka pak një dost frike, se lojtarë që i ka jenë lojtarë që shpesh të ndohen. Shembo Dwight Howard, vitën e kalume, i kalume që dhe të lojnë së ka bëj. Cousins për që lëndun, hala për fërgu sezona. Anthony Davis, vitën e kalume, dikun i kalume 50 lojtë. Më thonë, nuk janë aqë shumë me unë i komod që kanë me mujtë me bo diqka. Pa mërësishtë, më thonë që une i cilësoj që janë të favorit, mi e po në qëtë pjesë, kërë i sholitarë që eksistën shumë mundësia me u lëndu, kam dyshime që në fond mundën me arriti qka. Tësaj për këtë Bostonit, që nga kua... Në falë, para se me kalu të Bostonit, qka po menon për kojshit e ty në Clippers? Unë e kom lezu para disa muje listën e top 10 ekipeve që janë në NBA për ESPN që i ka qitë, Clippers është e para. Me adhon pajtona me ta, për më për thamë që nëse Lakers arrin me ndajt, më thonë, shto palëndime, unë i kam ekip të partë, më thonë, që janë shumë të cilin malë. Tu e ditë vëqë që e kanë LeBron Jamesin. Kure kanë ata, janë favorit nëmër një. Për duke i marë pasirë, më thonë, këtu afikte tira që janë, atë e klip për zdele para. Për shkak se i kanë marë dy lojtartë, nështë ta matë mirë në dy onë parketit. Kawhi Leonard edhe Paul George. Janë jarës nështë mirë në solën, për dhe jarës nështë njëtë mirë në brojtje. Pas ta e kam për në shtalitarin matë mirë defanziv i fundorve, Patrick Beverley. Pas ta është lojtari 6 maj mirë në NBA, Lou Williams. Më thone, ka një super ekip, është paprashikushme, që ka mundën me bo ata. Mirë po, ajo si që thamë në fillem se jenë arë shumë lojtar 3 në për skadra të ndryshme, edhe kjo e bëma balansume, edhe bëse që në fond dikush ku me bove fasi. Na i kemë të pritje të bazu në këta lojtarë që shkanë performuar të vitet e kalume. Edhe për mu, përbesoj që këto dy ekipe kam e thonë fjallin fundit për përëndim, kush ku me fitu, që edhe në fond e marë njëna për ty në fond titullin, në krasë me Is që është Milwaukee Bucks, kipër matë mirë në ka në Lindje, pas taj Philadelphia, vjen Bostoni edhe vjen Brooklyn Nets.
e kuptum kush ka qenë, kush undoa i knaqëm, po më interesoj me ditë kush është i dëshprun nga jo. Besart? Besarti. Besarti, po, me vetë faktin që lejtari, për mu personalisht, ma i mirin historinë ashtë edhe prej matë mirëve, LeBron James, është largu për Clevelandit, edhe pse jonë këtë sezonën e kalume, tregon një rëndësi të madhe të atij si lojtar që e ka në ekipin që ka qenë në finale ose kandidat për titull, ka rënë në ekip lojtari tim që i thojnë ana, ose me zjen draft pick më kontë të parë që i merë shkaku i rekordit dot. Kështu që krej që ka pritët për Clevelandit është mu bo një rindërtim komplet substancial i krejt ekipës, me prit ardhje të reja edhe me prit një draft mirë ose një transfer shumë të mirë që më ndiku me ndru këto. Po kjo i ka dhe anën e vetë negative, se asë një lojtar nuk preferon tash në këtë kohë, i superyll është fjala, që më ardhë me fillu prej fillimit me ndërtu Clevelandit. Duhet me prit edhe me shpresu që një lojtar si kur LeBron James më vrim e draftua pet, edhe mos më ndodhë historia pet. Për ndryshe... Si mas të kush është maj dëshprume? Maj dëshprume, kësha thonë Clevelandit, për shkak se janë konë finale 3 herë anë a 4, vitet të fundit, edhe kam pas gjithmonë pritjet larta, për që 2 vjetë, pas largimit e LeBron Jamesit dhe disa lojtarëve tjerë, janë bëjë dyqysh shumë poshtë, edhe nuk për merë kërkush parasysh ma, janë të e ndjekë draftin, si shta edhe kolega, dhe mendoj sa ta janë matë pak në qështë. Po tash, unë e Clevelandit nuk përshtin këtë listë heqë, po për përmeni 2 ekipe tjera, për këtë sezon dëshprun duhet me konë fonsat e Golden State Warriors, që pas disa viteve super fuqi, si super ekipa e NBA-t, këtë vitë më nuk përshitë si super ekip, shumë e barabart me tjera, ndoshta edhe ma adopt, kjo përshka klargimit super yllit Kevin Durant, tërsa ekipa atyt që duhet... A e ki prit qëtë lëvizje, qëtë largim të Kevin Durantit? Largimin e Kevin Durantit e kom prit po për New York Knicks. Përshkak se prej fillimi sezonit, para se me fillu sezonit i fundit, është parashiku që Kyrie Irving edhe Kevin Durant kanë u bashku në New York. A ta për New York u edhe u bashku në për dëllin në Brooklyn. Kështë që e kumprit. Mesi, koshion që aty e në afer. E kumprit. Ekipa dytë që duhet më ndjenë të shpru në mas Golden State-et, për këtu ekipet e më dhopë, thamë, është Bostoni i besimit, përshkak se edhe Bostoni i ka, jenë largu për Bostoni dy yjet më të mdoja që i ka posë, Al Horford edhe Kyrie Irving, edhe u zëvëndësu me Kemba Walker që nuk është nivelli këty në besoj. Të pak të një Kyrie t'ju. Besim po thot që i dëshru ma, i dëshru më si vetë me Boston. Sa që zë bëj pjesë në atë grupë, mirë po ju edhe në atë grupin e të parve. Fillimisht Kemba Walker nuk është lojtar që nuk mundet me zëvëndësu Kyrie Irving. Për shkak se pa Irvingu na kemi mujtë me mri edhe në finalet lindjes. Më thonë është diçka që kemi bo edhe pa qatë nivellin e lartë loje që ka bo Irvingu, dërsa me to kemi ranë rundin e dytë me njerë. Mendoj që ma shumë në ka dëshpru ikja e Horfordit, ka që një pelojtarve që lunë sistem të lojes ma i mirë në Boston, edhe mbrojtjet i është e jarëzakonshme, duelit e tina me Joel Embiidin kanë qenë jarëzakonshme këto të fundit, tash imaginani Horfordit bashkë me Embiidin këndër neve, kjo këmë e shkaktu shumë problem, po të këtë Philadelphia, që ka jam ndyshim të ata që s'kanë lojtarë shuterë. Jimmy Butler ka ikë nga Philadelphia. JJ Redick ka ikë nga Philadelphia. E kanë zëvendësu me Al Horfordin edhe me Richard Sorden. Al Horford është lojtar që jep double-double, 10 pik, 10 kërcime, këto e ka standart, një ka posë edhe në Boston. Kështu që nuk e shoh ata shumë pretendent më dhej, nëse nuk ka rri me komponu në lojtar që din me shutu. Më thonë, catch and shoot është një pjatë një që u vynë ata, se bojnë lojtë shpejt, njëjtë e ka dhe Bostoni. Mirë po të Bostoni, prej kohës kër e ka marrë Kevin Garnettin, e tutje, Danny Ainge nuk ka bo ndryshime radikale. Nuk ka bo ndryshime me draft të marrë, kombinime me ekipit tjera, edhe ka kryu lojtarë tri. Thonë që kam potencial jashtëzakonisht madhë, mirë po ende nuk jam pretendent për titull. Unë të pak të ne kam një bindje që nëse nuk i ekip lojtarë që e ndalë një LeBron James, Kawhi Leonardin, nuk mund bosh kampion. Pas kemi në fund të bisedës, përna interesa me ditë parashkimet e juaja për finalin e madhe të sezonit 2019-2020 në NBA. Po e filloj me ju. Unë e shoh Milwaukee Bucks me Clippers. Ardian?
Houston Rockets, Milwaukee Bucks. Edhe për konferenca, Houston Rockets, LA Clippers, edhe Milwaukee Bucks, Philadelphia 76ers. Nga lindja është Milwaukee favorit absolut, nga perëndimi është LA Lakers. LA Lakers, normal, kënë tjetër. Nga lindja është Philadelphia, se është hera parë që kanë mëri me luni sezon të plotë zbashku, se gjithmonë jo Embiid i lëndu një Simonsi, edhe është ndrejtësi ekip, ndërka që ka përëndimi Lakers. Do me thonë, po në këthemra, po 16 vitit, 2002. 2002. Në kohën e Iversonit dhe Kobe Bryantit, adin që shtojnë, nështëta nuk e ki dhe kështë që historia shumë shpesh përsëritet. Miraklit basketit, falemderit që ishit përsërimin eve, shumë ma shpesh kemë u taku dhe me diskutu. Natyrisht, ju tham që Artmoshën ka me qenë shumë interaktiv me shikues të vetë, edhe me grupin e Miraklive të basketit, me cilët natyrisht do të keni ftesë edhe do t'i komentojmë disa për ndeshjeve së bashku me disa për juve, kështu që do t'jemi së bashku ju vetëm në asist, po edhe në NBA. Ne po shkojmë me një blok të marketingu dhe më pas këthejmë i përsëri në studio. Atë që e premton Artmoshën e realizon. Nga si vjet, superyjet e ligës më të fort në planet, vetëm dhe ekskluzivisht në Artmoshën. Tashetutje, aksionet, atraksionet dhe emocionet kozmike basketbolistike, ekskluzivisht në platformën më të pasu dhe më atraktive në vendin tonë. Tjetër nivel.